i kemi dhënë besim, madje besim të tepruar, duke shkuar vetëm me aleancën për mbrojtjen e teatrit, me 18 kallëzime penale dhe me 15 kërkesa procedurale, kryesisht që kanë bëjnë me marrjen e masës sekuestros, mbi truallin e teatrit kombëtar, po edhe mbi disa elemente tjera të cilat i shërbejnë zgjidhjes së çështjes penale në lidhje me teatrin kombëtar. Fatkeqësisht, jo vetëm që nuk kemi gjetë bashkëpunim, pra nuk e kam parë asnjëherë veten bashkëpunëtore, por edhe me disa kërkesa tona për të bërë një takim midis kreut të SPAK-ut Arben Krajës edhe një grupi artistësh qendrestar në mbrojtje të teatrit, na është refuzuar, madje disa herë edhe me përgjigje të padhënë. Pra, në një kohë që ne si qytetarë të këtij vendi, duke përdoruar kompetenca tona, të drejta tona kushtetuese në lidhje me mbrojtjen e pasurisë publike, se po ta mendosh thell-thell, ne gjithë të punë kemi bërë për një pasuri, një trashëgimi kulturore siç është teatri kombëtar. Nga ana tjetër, me dhimbje konstatojmë që nuk ka asnjë reagim nga SPAK-u, asnjë hetim, edhe përgjigjet kanë qenë shumë të vonuara, shumë të cekta, dhe mendoj që kanë qenë përgjigje në kundërshtim me ato çfarë parashikojnë dispozitat ligjore. Për shembull, para disa kohësh me gjithë kërkesat tona të vazhdueshme, na erdhi një përgjigje që nuk merre në konsiderat kërkesa jon për vënien e masës së sekuestrës preventive mbi truallin e teatrit kombëtar. Në fakt, çdo jurist me njohuri minimaliste në fushën e jurisprudencës e kupton shumë mirë se në çështje të tilla marrja e masës së sekuestros të sendit që është kryer vepra penale ose në sendin ku është kryer vepra penale është mjeti i duhur për të parandaluar avancimin e kryerjes së veprave penale në të ardhmen. Dhe çfarë ndodhi? Jo vetëm që nuk u mor asnjë mas në lidhje me këto kërkesa që ligji i parashikon qartazi, por nga ana tjetër në mënyrën më qesharake edhe kur kryetari i bashkisë më 26 korrik të këtij viti deklaroi që po, un kam shkelur ligjin sepse mu desh ta bëja për këtë apo për atë arsye, kur deklaron që thot un shpall garën për teatrin e ri kombëtar, kur thot që un do vazhdoj të ndërtoj teatrin e ri pavarësisht se gjykata kushtetuese ka dhënë një vendim pro aleancës për mbrojtjen e teatrit dhe pro kërkesave që bëri presidenti Rovligës Ilir Meta. Nga ana tjetër, ne shikojmë që SPAK-u reagon me veprime antiligjore, të paktën referuar dispozitave ligjore dhe kënd vështrimit ton, duke mos marr as veprimin më minimalist siç është ai marrje në pyetje të personave të kallëzuar nga ne. Kallëzimi i parë daton në dhjetor të 2019-s dhe kallëzimet e tjera janë bërë hapas hapi sepse ne nuk e dinim në nëndorë të 2019-s që në maj do shëmbej teatri, kështu që ne kemi vendosur që të bëjmë kallëzim për çdo veprim antiligjor, për çdo veprim korruptiv të bërë qoftë nga kryeministri, qoftë nga kryetari i bashkisë dhe nëse i referohemi zyrtarëve të kallëzuar nga ne, janë rreth 280 zyrtarë të cilët implikohen jo vetëm me veprën me aferën korruptive të ndërtimit të teatrit të ri, po dhe me veprën penale të prishjes së teatrit kombëtar, e cila vetëm sipas vendimit që do gjykatës kushtetuese në 2 korrik të 2021-shit, u shpall se ishte një vepër e trashëgimisë kulturore dhe në momentin e prishjes gëzonte vlerat e identitetit kombëtar dhe trashëgimisë kulturore. Kjo është eksperjenca juaj me SPAK-un gjatë harkut të këtyre viteve.